do të diskutojmë një ushtrim me probabilitet. Romulisen njëri pas tjetrit, dy zare. Gjeni probabilitetin që numri i pikëve në zarin e dytë të jetë më i madh se ai në zarin e parë. Këto dy zare i kam hedhur njëkohësisht. Dhe kam bërë këtë tabel ku këto te kolona e parë ka vendosur mundësitë e rënjes së pikëve për zarin e parë. Pra, te zari i parë mund të më bjerë 1, 2, 3, 4, 5 ose 6. Po ashtu, te zari i dytë i kam shënuar me të zezë që mos të ndodhin nga të resa në tabelë. Dhe po ashtu, te zari i dytë mund të më bjerë 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4, 5 me radhë. Tani, kam formuar këtë tabelë dhe në varësi të çifteve, do të gjykoj mbi ngjarjen që më kërkohet mua. Fillimisht, po shënoj me ngjarje A. Numri i pikëve në zarin e dytë është më i madh se në zarin e parë. E kam shënuar me shkurtim në Z2, Z1, zari i dytë, zari i parë. Pra, probabiliteti i ngjarjes A është i barabartë me numrin e herëve që ndodh ngjarja A sipër hapësirën e rezultateve. Kush është hapësira e rezultateve? Janë këto 36 mundësitë e ndryshme të rënjes së zareve, pra të kombinime të rënjes së pikëve të zarit të parë dhe të zarit të dytë. Tani, për të gjetur numrin e herëve që ndodh ngjarja A, po gjykoj në lidhje me tabelën. Atëherë, mua më duhet, teorikisht, pikët në zarin e dytë jenë më të mëdha se tek zari i parë. Pra, unë do të ndjek veç të zezat, më duhet që shënimet e zezat të jenë më të mëdha. Pra, numrat në të zezë të jenë më të mëdha se numrat me të kuqe. Atëherë, 1-1 eliminohet. 1-2, 1-3, po. Pra, 5 mundësi këtu i kemi. Spostohu me poshtë. 2-1 nuk bën. 2-2 nuk bën. 2-3, po. 2-4, po. Pra, 4 mundësi të tjera më bëjnë. Spostohem një rresht më poshtë. 3-1, jo, sepse zari i parë ka rënë 3, është më i madh se sa 1 që ka rënë zari i dytë. Po ashtu logjikoj edhe tek 3-2, po ashtu logjikoj edhe tek 3-3, dhe sa mundësi ngelën? 3 mundësi. Tani, 4-1, jo, 4-2, jo, 4-3, jo, as 4-4, janë vetëm 2 mundësi. Tani, dhe këtë poshtë, do më mbetet vetëm mundësia 5-6, pra një mundësi, dhe një hap më poshtë të kërë reshti nuk më vlen as njëra. Atëherë, sa herë më ndonë të nxarja A? 5 plus 4, 9, edhe 1, edhe 3, edhe 2, bëjmë 15. Atëherë, nxarja A më ndonë 15 herë. Probabiliteti që të ndodhë ngjarja A, pra probabiliteti që numri i herëve në zarin e dytë të jetë më i madh se në zarin e parë është 15 të 36.